أشهد أن محمد رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وتم التسليم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم رب جبريل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك لتهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. بسم الله الرحمن الرحيم. امرين الله të gjithëmëshirshmit të mëshiruesit. Falënderimet i takojnë vetëm Allahut fuqiplot. Paqja dhe bekimi i Allahut qofshin mbi të dërguarin e tij Muhammedin alayhi salatu wassalam, mbi familjen e tij të pastër dhe të nderuar, mbi shokët e tij besnik dhe mbi të gjithë ata që ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Vëllezër të dashur, përmendëm të xhuman e kaluam hadithin e Xhebrailit alayhi salam, ku vjen tek profeti sallallahu alaihi wasallam në formën e një nxënësi, mësuesi në të njëjtën kohë, dhe e pyet profetin sallallahu alaihi wasallam për islamin, për imanin, për ihsanin, për islamin, duke na treguar neve ato adhurimet praktike. Dhe thamë që janë shahadeti, namazi, agjerimi, haxhi, dhënia e zakatit. Dhe ajo që neve na intereson dhe do ngelim më shumë tek mësimet tona, çështja e imanit, çështja e besimit. Besimi në Allahun subhanahu wa taala, në melajket, në librat, në të dërguarit e Allahut subhanahu wa taala, besimi në ditën e gjykimit dhe në caktimin e Allahut në kader. Gjashtë kushtet e imanit. Dhe me lejen e Allahut subhanahu wa taala, ke kjo rreth kësaj teme do të jenë edhe mësimet tona. Dhe çështja e parë që është fjala e tauhidit, fjala e shahadetit, ne patëm përmendur disa hadithe rreth mirësisë së saj, rreth mirësisë që ka kjo fjalë, fjala e shahadetit, la ilaha illa allah muhammedur rasulullah. Njësimi i Allahut subhanahu wa taala. Nuk pranohet as i punë nëse robi nuk e dëshmon këtë fjalë, nuk e thot këtë fjalë, as i punë nuk pranohet. O qadimna ila ma amilu min amal faj'alnahu haba'an manthura. Thot Allahu subhanahu wa taala që ditën e kiametit të gjitha ajo puna që kanë bërë njerëzit, ata të cilët nuk e kanë dëshmuar, nuk e kanë njohur Allahun subhanahu wa taala, do të bëhet si ajo puna pluhurit, diçka pa vlerë. Pluhurit që e merr era, diçka e kod, diçka pa vlerë. I dashmion sallallahu alaihi wasallam urdhon e thot në hadithin e sakt, men kana akhira kelamihi la ilaha illa allah dakhala al janna, ai i cili fjalën e fundit në këtë dynjë, pra në momentet e vdekjes, arrin me thon la ilaha illa allah, ai hyn xhenet. Pra ne, në qoftë se jeni afër i robi i cili është në momentet e fundit të jetës, mos shkoj robit të ulërit e të bërtit e të qa, të shti dhimje ka, se gurë dru nuk ina. Po, me mirësi, me omëlsi, me ju afru, me i thonë ke veshi, thuj la ilaha illallah, thuj la ilaha illallah, me ja kujtu këtë fjalë, sepse nëse e thot këtë fjalë është mirësi e madhe. Me e thonë këtë fjalë është mirësi e madhe, me vdek me shahadet. Edhe është nga shenjat e mira. Pra, mos me shku robi, e në lëviz, ne i lëviz, a ne u bubu, u qyqa, po me i kujtu tjetrit Allahun në këto momente. Se për atë ka nevoj. Nuk ka nevoj për qame, për të bërtitme, për të ulëritme, e ku po mle, e ku po mqë. Vdek shumë për ty, e më thash lafet e njerëzve që im gjem shpesh. Pra me i kujtu njerëzit, me fjalën e shahadetit, me la ilaha illallah, se nëse e thot, dakhala al-janna, si kur se thot profeti sallallahu alaihi wasallam, hyn në gjennet. Nga Ebu Dherr, sahabiu i nderuar, thot, e kam pyetur profetin sallallahu alaihi wasallam, i ka thonë, e usini, mjep i këshill,
Me çfarë? Më këshillon. Thot, idha amilta sejiatan fa atbi'ha hasana tamhuha. Nëse bën një vepër të keqe, pasoja atë me një vepër të mirë. Bëj masa një vepër të mirë që ta fshi atë. Nëse robi bëj gabim, nëse robi bëj një gjunah, le të bëj vepra të mira mas këtij gjunahu. Tamhuha, ta fshi atë. Thot i thash, qultu ya rasul Allah, amin al hasanati la ilaha illa Allah, a prej punëve të mira është fjala la ilaha illa Allah? Thot i dashmion sallallahu alaihi wasallam, hiya afdalu al hasanat, ajo është puna më e mirë. Ajo është puna më e mirë. Thot i dashmion sallallahu alaihi wasallam, afdalu ad-du'a ila ila afdalu ad-du'a alhamdulillah, duaja, lutja më e mirë është me thon alhamdulillah. Falënderimet i takojnë Allahut fuqiplot. Nga duaja më e mirë, nga lutja më e mirë që borobi është me thonë elhamdulillah, me falëndëru Allahun subhanahu ta'ala në çdo gjendje, në çdo punë, për çdo gjë. Për çdo gjë me thonë robi elhamdulillah. Dhe thot, wa afdalu dhikr, la ilaha illallah, dhe përmendja më e mirë, përmendja më e mirë që i bën robi Allahut subhanahu ta'ala, është fjala të uhidit, la ilaha illallah. Pra, nuk lodhet robi nëse thot elhamdulillah, nuk lodhet nëse thot la ilaha illallah. Dhe ne kemi përmendur shpesh një fjalë të madhe, një përmendje e madhe që e kanë cilësu, kanë thonë dietarët, kjo është ajo elbaqiyat as-salihat, ajo veprat e mira që ngelin, i mbesin robit. Subhanallahi, walhamdulillahi, wala ilaha illallahu, wallahu akbar. Këto katër shprehje, subhanallahi, walhamdulillahi, wala ilaha illallahu, wallahu akbar. Pra, më munu robi me mësu gojen, sa kur rritu vra mend, punët e halët nuk marrin, po përmend Allahun subhanahu ta'ala sa ai ka ndorë gjithçka, ai ti lecon ty punët e hallët, ti largon sikletet që ke. Thot profeti sallallahu alaihi wasallam, dhe me këtë hadith e mbyllim çështjen për rreth mirësisë së kësaj fjale, dhe mirësitë e saj janë shumta, po thjesht përmendëm disa hadithe. Thot profeti sallallahu alaihi wasallam në hadithin e sakt, khairu du'ai du'au yawmi arafa, lutja më e mirë, duaja më e mirë është duaja që bëhet ditën e Arafatit. Po na vjen, po na afrohet, më pak se një muaj ka. Duaja ditën e Arafatit, a ditë ku mlidhen haxhit, është një ditë para Kurban Bajramit. Dita e Arafatit është një ditë para Kurban Bajramit. Kjo është duaja më e mirë. A ditë me shfrytzu sidomos mbas yleje. Sidomos mbas yleje, do të thonë në fundin e ditës. Deri kur të vi koha akshamit, profeti sallallahu alejhi wasallam e shfrytëzon këtë ditë me lutje, me dua. Pra duaja më e mirë edhe dita në të cilën shejtani më së shumti e nin veten e tim siklet, është kjo ditë. Së thotë u mënova gjatë gjithë vitit me devju, me shkatru birin e Ademit, e me ngarku me gjunahe, edhe vjen kjo dit, edhe lahet, deli kulum, ashtu si kurse ka dal nga barku i nanës haxhiu. Allahu me madhnin e vetë ja mundsoft të gjithve me shku dhe me kry haxhin. Pastaj thot, wa khairu ma kultu ana wa nabiyuna min qabli, dhe më e mira fjalë të cilën e kam thonë unë edhe profetët e tjerë para meje, la ilaha illallahu wahdahu la sharika lah, nuk e meriton adhurimin tjetër kush përveç Allahut subhanahu wa ta'ala, i vetëm, i pashoq, wahdahu la sharika lah, lahul mulk, ati i takon sundimi, wa lahul hamd, dhe falënderimi, wa huwa ala kulli shay'in qadir, dhe Allahu me madhninë e vet është i mundshëm për çdo gjë, është i mundshëm me bo gjdo gjë, Allahu subhanahu wa ta'ala.
dhe në hadith tjetër thot el imanu bid'un wa sab'un au bid'un wa sittun, besimi ka 70 sa dek ose 60 sa dek renditje. Më e larta, pra më e larta grad e imanit, dhe ka më e larta e imanit, la ilahe illallah. Kjo është më e larta gjë. Ska mbi të gjë. Sepse është çelësi i xhenetit. Ma ata hapen dyrët e xhenetit. Pa atë nuk futet njeri në xhenet. Pa këtë fjalë të madhe. Wa adnaha imatatul adha anit tariq, me largu pislikun, pengesën ka rruga. Jo me hudh më rrug, po me heq pislikun, me largu pengesën, pislikun, atë që i vem siklet njerëzit prej rrugës tyne. Kjo grada më ult e besimit. Wal haya u shu'batun min al iman, edhe turpi është pjesë e besimit. Pra turpi është pjesë e besimit, si bot halli në një kohë ku të kesh turp është bo për turp. Rrezik mund vi koha që fjala turp të fshihet ka fjalori fare, mos njifet. Edhe me vepra po thuj se është fshi. Allahu na rujt me madhnin e vet. Allahu me madhnin e vet na rujt. Pra me pas robi turp është prej besimit. Ajo është ajo cipa që e pengon i qik robin nga bërja e flisinave. U prishen e kjo, s'ka mo kufi robi. S'ka mo kufi robi, Allahu me madhnin e vet na rujt. Pra kjo ishte rëndësia dhe sa e madhe është kjo fjalë. Po mirë, çfarë do të thonë kjo fjalë? La ilahe illallah. Ka dy gjona, përmbledh kjo fjalë, kjo shprehje, përmbledh dy gjona. Njëra pjesë është mohim, pjesa tjetër është vërtetim. E vërteton një diçka. La ilahe, nuk ka zot. Zot quhet në gjuhë nga ana gjuhësore çdo gjë e cila adhurohet. Pra nuk ka zot të adhurum. Ore zotra ka shumë, njerëzit adhurojnë filonin, fistekun, lekun, dynjon, dervishin, filon gur, po diellin, po lopën. Ka shumë gjona që i adhuron njeriu, të cilat, pra çdo gjë e cila adhurohet quhet zot. Dhe me këtë shprehi, me këtë fjalë mohohet çdo lloj adhurimi, çdo lloj zoti i cili adhurohet. Illallah, përveç Allahut, vetëm Allahu subhanahu wa taala është ai zot i cili e meriton adhurimin. Nuk ka tjetër kush ta meritoj adhurimin. Kush është ai që ka kriju gjithësinë? A këta zotra apo Allahu subhanahu wa taala? Është Allahu. Kush është ai i cili ka në dorë gjithçka? A këta zotra që adhurojnë njerëzit pa të drejtë apo Allahu subhanahu wa taala? Vetëm Allahu subhanahu wa taala. Pra ai i cili e meriton adhurimin, çdo lloj forme të adhurimit, është vetëm Allahu subhanahu wa taala. Të gjitha ato gjëra të tjera të cilat adhurohen përveç Allahut subhanahu wa taala, sikur se thot Allahu në Kur'an, innakum wa ma ta'budun min dunillah hasabu jahannam. Ju dhe çdo gjë të cilën e adhuroni me pa të drejtë përveç Allahut, do jeni si puna asaj që në zjarrit. Do thonë do jeni në zjarr xhenemit bashkë me ato zotrat tuaj. Pra çdo kushi i cili adhuron lopën, me gjithë lopën do jetë xhenem. Adhuron diellin, me gjithë diellin xhenem. Me gjithë atë zotin tat. Ama ai i cili ka adhuruar Allahun subhanahu wa taala, nuk i ka bo ati i shok, ai është i cili do të hyjë në xhenetet e larta. Me lejen Allahut subhanahu wa taala, do të vazhdojmë me kuptimin e kësaj fjale, me kushtet e saj, me çdo gjë rreth kësaj fjale të madhnushme, dhe si ta kemi ne atë besimin ton të kullum të pastër, në mënyrë që të jemi prej robëve të Allahut subhanahu wa taala,
do të ndalojmë në mësimet në vazhdim. E lusim Allahun subhanahu wa ta'ala të na i fali gjunahet, e lusim Allahun subhanahu wa ta'ala na bashkoj kështu si kur se jemi në gjenetet e larta, e lusim Allahun subhanahu wa ta'ala t'ja lehtsoj, t'ja largoj sikletet muslimanve, e lusim Allahun subhanahu wa ta'ala t'i shëroj të smurët e muslimanve, e lusim Allahun subhanahu wa ta'ala t'i grej grada tona në gjenet, dhe i lutemi vlezërve se shpesher ka pas dhe ankesa, kur dalin nga gjumaja, mundësish mos me ndaluke rruga e grave, por se me ilon ata të qeta, mos me i vunë sikletë. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.